Nuk e di ako me mujt me vazhdu shumë gjatë, se tash gjithmonë vjen një kohë kur duhet me bo zgjedhje në jetë, me zgjedh. A po don me sakrifiku veten, apo don me sakrifiku tjerët. Diçka palon nuk është e mundshme. Jam tut shumë edhe e di që një kohë gjatë nuk kum dalë, do me thonë, jam shbanisës, kum nejtë pothuajse 2-3 javë. Kum hezitu me dalë vetë në për vene edhe çdo herë që dikush vi këtë dera pa më thirrë në telefon, nuk e qilësha derën. Nuk e di ako me mujt mja dalë najherë, se e di që njerëz janë qash shpirt keq, sa këshyrin non-stop me të penalizu për ëndrave tua. E marrë morën dhe unë temë, unë besu që ju është njëri ideal që mund mi kallëzu për këtë sanë edhe të e pas parasysh që është ma e shkollume, i din do sane tjetës, pak ma mirë se të prind, jo ma mirë se prind, po është thjesht e involvume në qëto kohën ku na po jepëm, kohën e modernizimit paka shumë, u dalë krejt e kundërta. I sikletozën 100% në kanë, shumë edhe që tashtit se për me nej që atë ku kur i kënë kallëzu. Këmë thonë, unë jam gay. Përveç ja ku pranu vetit, njëtën kohë në atë kohë i kom thonë vetit, okej, ti qenë këtë qështu, do me thonë, s'pas ka burë për ty, s'pas ka veçanic bardh, nuk pas ka dorsu me 300 njerës, pas ka diçka tjetër, cëllën Kosovë, harroje. Ku mendu disa herë se në Kosovë nuk është qaq keq, se nuk i kum pa, dhe me thonë, ato diskriminimet në shtetin tjetër, po mas thurmi të me thonë, kuptu që është gjendja shumë a keq se që ko mendu. E kom pa ndryshimin momental. Në njerë u kona i ndryshim, që shumë e kom pas një shok, për dhe sa se ka ditë ku shemë, unë e njëti jam ka, nuk kom ndryshu, në pri që kom një njëti jam, që shumë diferencu me njerë me mu, u largu, kom pas shok që i kom da shumë momentin kër ju kom kallëzu, ka një krejt, unë ka një. Kohëve të fundit e kom një disa herë, që shtetet e Ballkanit e urrejnë krejt popujt njëni tjetrin. Edhe që se cili ka për njëni tjetrin emna ofendus, i do këtë vetja ma e mirë se tjerë të zi, që ka mirë po e kanë veç një të përbashkë që gjithë janë njësoj homofobë. Në të regoni çfarë menimi kene për homoseksualitetin? Qa më nëm për këta njerë? Keq ka gjasë me mërë, më zëmë a ke. S'po di, mas mirë të edhin ata që e ushtrojnë këtë smundje. Ma smundje me pasë, s'mohet du të me ka me lidhe, me mojt lidhen, si kur ty njerë qatën kolib. Smundje psiqike, sepse kjo rruzët e gjakut, njeriut është të moshkulli, i ka të femrës, se ai nuk mundet me dashuru për shembull një femër, po vetëm një moshkull. Edhe është, për to është okej, a për neve është shumë me vlerësim si një smundje shumë e rëndë, e cila nuk mundet më shëruhe. Aja është smundje që është e pasherueshme, kancer është. Me thonë psikopat, pak është, ka shumë fjallë, shumë fjallë, njerëz smut psiqikisht, si për krokur kush. Një njeri që është homoseksual në Kosovë duhet me ushtir, kinse nuk është homoseksual, duhet me kriju gjithfar situatash në cilat duhet me i bind shoqnin, familjen, rrethin që ai me të vërtet nuk na qenë ka homoseksual, edhe nëse rrethi e zbulon, mas pakti që ka me bo ka me këqyr shtremt, e mas shumëti ka me thirë njerit smut, ka me thirë njerit e tjera. Asnjona për këtëne nuk qëndrojnë. Unë kam takuar
djemë dhe vajzat këtij komunitetit, cilët nuk flasin me prindrit e tyre, nuk flasin me motrat e tyre, me vëllezërit e tyre, vetëm për shkak se ai apo ajo që duan është e gjinisë së njëjtë. Kjo është tërësisht e papranueshme dhe kjo flet që ne kemi nevojë, përveç ligjeve dhe institucioneve, kemi nevojë për një vedisim publik dhe kemi nevojë për një edukim të shoqërisë. Këtu përfaqësuesit e këtij komuniteti shihen si një problem që duhet zgjidhur përmes eliminimit. Eliminimit, po them, përmes shërimit, sepse këta janë të sëmurë dhe duhet të shërohen. I think it's very necessary to say clearly that the WHO, the World Health Organization, in 1990, which is more than 20 years ago, has ruled and has taken out homosexuality from the code of psychiatric illnesses. So at least since then, it's very clear that LGBT people are not ill. I mean, I always say we can become ill if we catch a flu or if we have other illnesses. That, like any other person, that's possible. But we don't have mental problems. Yeah? The problem is homophobia in society and not LGBT people. Më shu prej mlefit shumë të madh të doja. Më qelë me toke, doja shumë agresiv. Edhe më ka akuzu. Më ka qitë nga shta dhe vetëm prej qefi pëse po jetoj, ku më provu s'di sa herë. Tu këllë me sarë. Ku më desh mu largu prej qësoj bote ku gjithë kush ka me të parajgjuku për qëtë sanë. Ku në ati shkën detë, si të merë vesh ku shkë kam shkel derën. Pse? Përse këtë del me mesh, këtë shumë absurde. Unë galëzu edhe dojës, ka ti doja masa në nonën, ka akuzu shumë, që prej mos kujdesit të mive tu, anë e kënej që qapo vinë, pasojan, së është e vërtet. Jam kanë qyrë mu që fistem ja kush s'munët ma shumë, po s'ka mund me parandalu, as ata sonë, as munët kur kush me parandalu, së kjo është dishka me t'lindu. Duhet me thonë që edhe në antarë të shoqërisë tonë, cilët janë më të shkolluar, më liberal, që janë më të hapun, nuk janë të përjashtuar për kësaj ndjenje të, nuk e di me çfarë fjalë tjetër me thonë përveç gërdisë, që e kanë që është emocion shumë i fortë, ndaj unë e kom vrejtë në familja jame, është shumë e mirë, është shumë e shkollume, është përparume, tonat, i kanë që në Kosovë. Po, familja jame gërditët për meje. Tani vjen munem në barkë, kur te menon, çka muj me bone kur jam në një mashkull. In every society, all over the world, in all parts of history, we have had same-sex love. We have had lesbians and gays. Maybe not with the name of lesbian and gay, but we have it in history. We have it in myths, in legends, and I'm sure there are myths and legends and songs, traditional songs, also in Kosovo. Yeah. About people who fell in love with people of the same sex before. Yeah? And I'm sure there are some artists here in this country who are quite popular, who are also lesbian and gay, but who are afraid to say so. So I think it's very important that some people show their face, and we have quite some internationally renowned artists like Jodie Foster or George Michael or Elton John, who have become public and said, yes, I am. Yeah? So it's important for people to show your face, and I have said here in Kosovo as well that I'm a lesbian myself. Yeah? It's part of my life, so what? Kush jemi ne që t'ua përcaktojmë të tjerëve? Kënd kanë të drejtë ta duan ata? Institucionet duhet bëjnë çdo gjë që
të drejta të cilat i kanë të garantuara me ligj të zbatohen edhe në praktikë. Është rënditse kur e sheh në Kosovë se sa let është për një njeri me përdor gjuhë të urrejtjes, edhe sa pak frikë kanë këta persona nga ndëshkimi nga ligji, edhe pse kushtetuta e mundson një gjë të tillë, domethënë, është kundër diskriminimit në bazë të orientimit seksual. Qysh i çon ti këta njerëz? Çfarë janë për ty këta njerëz? S'jo njerëz ta e çon. S'jo njerëz. Çfarë ju kishe bë? Kur gjoj kisha zhdukur më këtë, një kanë një. Ja kisha bë kestrim, kisha bë gjithë ka më të keq ja kisha bë. Ata njerëz duhet me izoluar me majtë mujuat, krejt. Me takutin një homoseksual me tra puna, me pasën familje ose... E kisha likvidua, djallën të e kisha likvidua. Ja kisha në plomë në kokë edhe më kishë dhimë që e plomë, se qërë për thamë, për zotën për, fëmi të emre me patë. Well, I think that hate speech speaks mostly about the people who are using hate speech. It's most telling about them, who they are and what they're afraid of. Because LGBT rights is not some high politics. It's about tolerance, it's about rights of ordinary people. It's the right of people who just want to live their own life. They want to go on the streets freely, even if holding the hand of the person they love. Në fakt, përfaqësuesit e komunitetit LGBT nuk janë problemi, problemi jemi ne, që nuk i pranojmë ashtu si që janë. Unë sinqerisht shpresoj që kemi me mri të një stad i një civilizimi evropian ku nuk janë homoseksualet ata që duhet me umshef edhe me fshef fytyrën e tyre prej shoqënisë edhe me u ardhmare, po janë ata të cilët shprehin gjuhë të urrejtjes edhe i sulmojnë homoseksualet ata që duhet me urujt edhe me mshef fytyrën të ardhmen.